është ndetje njerës, ja dhe pardyshe, unë këthim prap edhe, ta është mja tregu, produktet e parukjeris, s'u dy që me thonë për të flogve, nëse se keni po atë make-upit që kone edhe këshyrë në part njëshen, se ta është jenë të pardyshe edhe kena mja tregu produktet tjera, që i kam letë tek një ora. Filoj me! Okej, me produktin e pako, filoj. Kjo është atë lokmet, e mruja që e fëshim e kërë pife një rasnje dhe që i ndoj që me nejtë në voluminaz vora një afriktime ka marrë edhe opa, se u pas të dedo se shumë një okej, ka marrë edhe shumë shnolla për në sezon këtë pa tjetim ka kushtu 4 euro, 3, edhe pa pla, dhe më thoni ka morën me shumic, dhe normal është 1.50 euro. 1.50 cent është. Okej. Ka marrë edhe... Ja, kjerë. Ja, të tregojmë telefon. Ne pas një përzi. Ka morrë edhe do të ndjera, se këto problem sezon është me i gjithë, që që i morrë është që një feri. Së ndjera. Pa. Ka morrë në gjithë barë. Dhe të jam mas qëtiri mi gjithë gjithë të zëmët. Në herë kam edhe të tipë se s'mora hala, po. E shumë. Edhe kjo është për në këtë janë. Kam marë edhe shumëve për flukët e barba. Një paket 1 euro ka kushtu. Dhe janë pak ma shtrejt. Në më shë e bo në vynë edhe këto. Se i ka në edhe flukët e barba edhe dhe mas një brejtë shumë në rëzit. Oke. Mësë në ka mërë qëto shnolla për mbajtjen e flopës, kur në drejtë një flopës e kur e bëjmë shatër ose kur prejtën. Mbajtjen e flopës të tëre. Që ka më tjetër janë edhe këto. Edhe këto janë që shto shnolla dhe më tha. Tjetër që ka mërë. Ako. E ka marrë edhe këtë kranin e famshëm për TikTok që e kjenë po a në shta hape qenjës ishte shumë i mirë me pasur që është nëj lakmi qitë edhe me bu me këta po ti bëjke për me rak e një të kua ka dhe për me i da me mu dasht. Pëlqejti shumë edhe 1 euro njës. A dikun tjetër është më zvet. Edhe kokën nga Morphose. Ja, edhe Mata. Edhe i ka marrë edhe dykë se mbajtë se të finit. Për e kërë kam pak si produktit e 1 euro edhe i mora. Dhe të është dja këmë i ma mui me gjithë, kështë. Në qytove dhe i mura. Kjo është e qelë, se kam qelën e vetë, edhe kjo pa qelë hëllë. Okej, këto ishën edhe produkte që i ka marrë për vlog. Në shikë mua të partë të reshë me produkte e fajde.